Njën nga argumentet e rëndësishme të ekzistencës së Allahut është edhe ai i krijimit. Me anë të tij, argumentojmë ekzistencën e Allahut duke u bazuar në krijimin e universit dhe elementeve të tij përbërës, si edhe duke analizuar mundësitë e ndryshme të ardhjes së tyre në ekzistencë. Argumenti i krijimit. Gjithësia është në ndryshim të vazhdueshëm e të pandërprerë. Ajo nuk ka ekzistuar për herë, por ka patur një fillim. Universi ka ardhur në ekzistencë në një pikë kohore në të shkuarën dhe vazhdon të ekzistojë e të zgjerohet. Këtë gjë e theksojnë edhe studimet e ndryshme shkencore. Çdo gjë që ndryshon është e pasqen. Ekzistenca e saj ka një fillim. Nga ky aspekt, materia nuk mund të jetë e paraqen. Pra, nuk mund të ketë ekzistuar gjithmonë. Dukuritë të tilla, si rëshqitja e vazhdueshme e materies sipas ligjeve të termodinamikës, drejt mosqenjes, zgjerimi pandërprer i universit dhe konsumimi i yjeve, tregojnë se ekzistenca e ka një fillim. Një rast tipik është edhe ai i njerëzit. Njeriu jeton brenda një cikli të saktuar, lind, rritet dhe vdes. Po ashtu edhe bimët, kafshët e çdo gjë e gjallë. Çdo qenie e pasqen ose e krijuar ka nevojë për një krijues. Nuk mund të ketë efekt pa motiv, rezultat pa shkak dhe art pa artist. Edhe shkaqet e mundshme nuk mund të zgjaten në formë zinxhiri deri në pafundësi. Pra, nuk mund të themi se universi i tanishëm ka ardhur në ekzistencë nga një univers tjetër, edhe ai tjetri nga një tjetër, më përpara e deri në pafundësi. Kjo i ngjan një rreshti librash që kanë nevojë të mbështeten në mur apo në raft për të ruajtur ekuilibrin e tyre. Nëse rafti nuk do të ishte, edhe sikur ta zgjatnim rreshtin e librave deri në pafundësi, përsëri nuk do të qëndronin në ekuilibër. Për shembull, nëse do të pyesnim për veten tonë. Nga kemi ardhur? Si jemi krijuar? Përgjigja do të ishte: shkaku më i afërt material janë prindërit. Ata na kanë sjellë në jetë. Edhe ato vetë janë sjellë në jetë nga prindërit e tyre e deri te njeriu i parë. Po njeriu i parë si ka ekzistuar? Ka ekzistuar gjithmonë apo jo? Nëse do të kishte ekzistuar gjithmonë, edhe ne do të ekzistonim gjithashtu. Kështu sigurisht është i krijuar. Lidh një pyetje tjetër. A është krijuar nga një qenie tjetër, nga rastësia apo nga vetvetja? Krijimi nga rastësia është një alternativë boshe, pasi shumë sende që shikojmë sot janë projektuar nga dikush dhe ne e pranojmë këtë gjë. Ndërkohë për njeriu, që është një qenie shumë më komplekse, as që bëhet fjalë për një fakt të tillë. Nga vetvetja s'mund të jetë krijuar, pasi edhe ne sot mund të ekzistonim ashtu pa patur nevojë për prindër. Kështu që mbetet alternativa e krijimit nga një qenie tjetër. Kjo qenie duhet të jetë domosdoshme, pra të ketë ekzistuar gjithmonë, pa fillim e pa fund. Përkundrazi, krijimi do të zgjatej gjë në pafundësi dhe ne nuk do të merrnim një zgjidhje apo përgjigje për këtë çështje. Atëherë, themi se kjo gjithësi materiale, që është në ndryshim të pandërprer, ka nevojë për një qenie krijuese të domosdoshme. Ky krijues është Allahu, Zoti i gjithësisë.